Moti i freskët dhe merreshje i këtyre ditëve ka rikthyer sërish çadrat dhe mëngët e gjata. Temperaturat e ajrit kanë rënë me 4-5 gradë Celsius, sidomos në mesnatë. Meteorologët thonë se pavarësisht se ndodhimi në ditët e fundit të majit, po hasim temperaturat tipike të muajit prill. Ndryshimi i motit në këto ditë ka sjellë vështirësi për peshkaregjat me fuqi motorike të ulët, të cilat kanë qenë të detyruara të qëndronin të ankoruara në mol. Mësohet se deri ditën e njëjtë dursi do të përballet me një mot të paqëndrueshëm, jo të zakonte për muajin maj. Teksa parashikohet se pas ditës së premte, moti do të fillojë të stabilizohet dhe do të kemi rritje të temperaturave të ajrit.